Pastrimi, siguria dhe disiplinimi i plazheve mbeten disa prej kriterëve kryesore që njësitë vendore në bashkëpunim me biznesin privat dhe qeverinë duhet të përmbushin përgjatë sezonit veror, me qëllim që turistët dhe pushuesit vendas të kenë kushte më të mira. Krahas punës së deri tanishme, Bregdeti Shqiptar ende konsiderohet kaotik. Ndaj Ministria e Zhvillimit Urban dhe Turizmit së bashku me Agjencinë e Bregdetit kanë inspektuar në terren duke treguar modelin e një plazhi që duhet të ndiqet nga të gjithë. Qytetarët kanë nevojë për siguri, kanë nevojë për standard, kanë nevojë që kur paguajnë taksa të marrin në një shërbim. Ne do të punojmë për gjatë gjithë sezonit që këtë lloj standardi për qytetarët në det me stacionet e ujit dhe në rër me stacionet e plazhit ku do të jenë të gjithë elementët e shpëtimit, largësia, dhomat e zhveshjes, tualetet dhe ujë, do të jetë një mënyrë imponimi për modelet në të gjithë Bregdetin Shqiptar. Kriteret e përcaktuara nuk kanë gjetur zbatim nga të gjithë bizneset dhe njësitë vendore.